Brëndshëm. Si ministri Brëndshëm, dua t'ju uroja çiftit një herë jetë gjatë, jetë lumtur e shumë fëmijë. Faleminderit. Edhe guxim në jetë se do pa guxim, pavarësisht situatave se si rrodhën, 100 pak ditë brenda në një ngushtisë të tillë janë gati 300-400 ditë. Ashtu un e di, po them kështu, nga që afër keni qenë. Kështu që mendoj që lidhja juaj hiq këto replikat, se çdo një lidhje ka këto replikat e veta fillestare, konfliktet e situatat cilat përfliten, por e ardhmja është tjetër gjë, kështu që ju uroj fat. Ndërsa për aspektin e Arbana, momentin e ardhjes së personazheve të rinj, normalisht visi u përfshi më një herë me batutat e Luizit, i pëlqyen, sigurisht sepse i kishte batutat interesante. Ti të pëlqen të mia më shumë. Unë me, ë? Ti të pëlqen më shumë të mia. Po, unë isha më shumë i përfshir, isha më shumë i përfshir me Oltën në ato momente. Edhe e kam shpjeguar disa herë edhe për motivin që i kisha shprehur dhe jashtë që do ta mbështes, por edhe për motivin duke parë një nën në kushte shumë të vështira kur unë isha prind kur isha në reality show 200 dhe e kisha shumë të vështirë mungesën e fëmijës. Kështu që për një nën e vazhdoja ta mendoja gjithmonë që do të ishte edhe më e vështirë. Edhe unë falenderoj prapë zgjedhjes së saj individuale që kishte bërë për të marrë pjesë. Por dhe kështu anova më shumë, jo se anova më shumë nga Olta në fakt, por ndenta më shumë me Olta. Mbajta ato formulat e mia. Po në asnjë moment nuk e luftove Luizin, ën? Luizin, ne me Luizin kemi pasur disa debate në momentin, kemi pasur. Ja, ore. Ja, tani a mundem të pasur. Ja, ore. A mundem të pasur, të kena pasur. I kemi pasur me Luizin, kemi pasur. I kemi pasur të shkurtra sepse edhe ai nuk donte që unë të isha agresiv me të, edhe unë nuk doja që ai të mbrinte në një agresivitet. Kështu që nëse ne do ta vazhdonim në të njëjtin sikse në një formë paralel siç e kishim nisur për shembull, momentin te oktapodi ose momentin për kryqin ose momentin për tatuazhin që kisha bërë për fëmijët këtu, që ishin të gjitha disi deri diku keq kuptime, i binde që unë merrën në qafë kot. Pra të vazhdoja një proces fiktiv. Në disa raste të tjera më pëlqenin edhe teknikat që ai përdorte se ngjanin boll me teknikat dhe strategjitë që unë kisha përdorur. Plus në momentin që u futa, unë i thash Luizit, po shikoj këtu veten që ka zënë vendin kur ka ku isha dikur. Pra një impulsiv, agresiv. Po ti u fute realisht për të fituar, domethënë ambicia jote ishte të fitoje, po, nuk ishte të adhuroja atë që kishte zënë jo, vendin ty. Jo, absolutisht nuk e kam adhuruar, ne debatet i kemi ndërtuar, kam pasur ato situatat ku i kam dalë kundër në atë, pro një herë nuk mbaj mend që ti kem dalë veç nërmjet Kristit dhe Armaldos kur ka qenë ajo situatë që edhe atje nuk është se isha pro, po më shumë mbajta arenën gati ku ata të debatonin. Asnjëri të shpjegoj me Luizin. Jo, me Luizin. Asnjë, përveç meje. Asnjë. Vazhdo ti prap përveç meje. Kush është shpjegasur? Kush është shpjegasur aty? Ja ta pyesim Luizin. Kush është shpjegasur me ty? Unë. Po ti s'quhesh atë. Dhe ai nuk është përplasur me gjithë banorët. Fal. Atëherë, dy banorë. Edhe ti si e përplas me gjithë banorët? Dy banorë. 2-3 janë ata, që unë nuk kam pas kur përplasje me ta. Dhe janë Beati, Gerti, Visi, Kesi, Lorenci. Si të gjithë për pasë, praktikisht. Po dy i quje se janë të mirë. Se Jori, po i mërë sinqeresht, ke pas përplasje me Jori? Me falë? Me Jorin, ke pas përplasje? E, më kanë që janë dy kuja ajo. Ke pas përplasje? Po përplasje jo. Përplasje, po nuk bishim dhe akord për lojen. Kurse me Jorin, me Jorin fal, me Jorin. Ne kemi ndjekur, ne kemi parë marrëdhënje... se si bëheshin ditë pas ditë fansat e tu. Me Jorin kam pas marrëdhënie shumë të mirë, siç u pa edhe në klip. Deri një moment që filloi me Ilan pak gojs, edhe po e po e fryte i malli. Se e me të marrën patronazh këtu, ma imagjina. Çohen zot i mall. E po e fryte ke i bote kështu, ne shisha për një xham për një pasqyrë. Aty ma prishi çefin. Pse sinqerisht unë i thash, po mirë me vajzë i thash. Ç'ke çe pa të primë çu se erdhe. Ta afrova vet, nuk më afrove ti. Unë vet, realisht, ta afrova i thash. Dash tutat. Të ndimova i thash të nominimi. Çudi që afrove jorin të farë, të ndimova me votu për foton më të bukur. Qita ty i thash fituse. Nërko që e di shumë një... Jori kokajnë, dhe cimo se afro jorin e. Si? Gjithë vëmëndja, do me thënë, jori ishte absolutisht më e bukura në shpi. Gjithë vëmëndja ishte të jori, si mos afron të jori. A ishte tepër të strategjik, tepër. Përveç se i dhuron të trëndafila, pasaj kur ishte Kiara. Që kjo është një mister tjetër. Po pse ka momentin e trëndafilit që ajo ja, morë vetë prej ku morë trëndafilin dhe ku. Po fal, unë flas vetëm për videot që shoh dhe aty pashë video që i durove një trëndafil. Po po, është edhe e vërtetë që Sauri fut Kiara, u shkëput shumë me Jorin. Po se ai fut Kiara, ai nëse nuk do futë Kiara, prandaj do të marrë nuk është keq se thua se kanë ndërtuar me Jorin për arsye strategjike, jo se duan të bëjnë, për arsye strategjike. Ai kishte qenë Jorin vërtet ai. Ai kishte qenë Kiara. Atë sa fut Kiara, shoi punin ajo.
Un pas strategia. Ajo është shojkunin. Në fund fundit do të mund ta bëja atë. Po ti e bëj vetëm strategjikë. Po ti e bëre njerëz, do e bëje dy herë tani. Kjo pyetje duhet bëj Jorit, mos vallu djeve xhelozeti se hyri Kiara dhe nuk do kesh vëmendjen e Luizit siç e kishën në fillim. Gjë, pyetjet që ndoshta vlen edhe për ty. Vlen edhe për Armandin, vlen edhe për Rolën, ku ti u përket tjetër. Domethënë ka që ekstreme. Mos i ngatroni gjërat. Tash edhe herë, deri në hyrjen e Kiarës siç e kishte gjë sa mirë. Me deri dy ditë para. Me mua nuk u shkëput në atë mënyrë. Me mua u shkëput se ai punon me unë gjë. Ke qenë shumë më tepër konfident se sa ç'duhet. Jo, se po ta kisha përdorur. Hyrën e zjojën në mëngjes Luiz tani çdo ditë. E zjojën në mëngjes. Po më falë, banorë që mdojnë në zxonë nuk dojnë zxëj? E kapëshë për qafe, bëshë të gjiro rreth pishinës. Si fillove të kryosh, ja, numërojnë me gishtat e një dore. Ti fillove të kryosh një mardënje gogjat afert me jorin. Okej, si, më falë, sa e kam zxunë mjes? Unë i kam thëmë për herë, Luizit, më zhjodhe mua. Po të zhjonte, apo nuk të zhjonte? Më zhjonte, po unë nuk qëllë është afet dhe të flit dhe pak. Ke lezuar komente dhe ka artë përgatitur, e shofë. Lej komente. E përgatitur të të shëmanë, ndikojnë shofë. Sa është keqë edhe për Jorin, se nuk ka këtu. Falë, falë, falë.